Hapi rëndësishëm për Republikën e Kosovës po shihet antarësimi në Këshillin e Evropës. Donë se kanë betur edhe disa hapa për të bërë pjesë këtij trupi, njësit e marrëdhënieve ndërkombëtare po vlerësojnë se Kosova po e ngrit pozitën e saj brenda Bashkimit Evropian. Profesori universitar në Georgetown University të Washingtonit, Charles Kupchan, për të vënë deklaron se veprimet e Serbisë për të larguar nga kjo organizat janë në të mirën e kryeministrit Albin Kurti. Mendoj që do të jetë një hapara dhe që do të ndihmoj Kosovën të adresoj çështjet e të drejtave njerëzore dhe të ngrit pozitën e saj brenda BE-s dhe komunitetit dhe familjes së demokracisë evropiane. Nuk e dim saktë si do të reagoj Serbia. Presidenti Vučić e përmendi që ai mund të largohet, ta largoj Serbinë nga Këshilli i Evropës dhe ky është problemi i Serbisë. Por unë mendoj se ky është një zhvillim pozitiv dhe besoj që ishte një lëvizje e rëndësishme për Kurtin. Profesori amerikan konsideron se situata e sigurisë në katër komunat veriore ka mundësi për shkallëzimin të situatës. Sipas tij, Serbia po dëshiron të pengon normalizimin e marrëdhënieve. Këto lloj të raportimeve për stërvitje, qofshin paramilitare apo ekstremiste, veç kemi kaluar disa momente të rrezikshme jo shumë kohë më parë në Banjska. E dim që ka potencial për shpërthim të dhunës. Këto lloj të raportimeve janë shumë shqetësuese. Nuk besoj që jemi duke shikuar në një situatë lufte ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Padyshim që ka aktor që mund të zgjedhin dhunën ose të shohin dhunën si një mënyrë për të ndërprerë normalizimin, duke ndikuar në mos lëvizjen para të dialogut mes Prishtinës e Beogradit. Ditë më parë edhe drejtori i policisë Gazmend Hoxha paralajmëroi se ka grupe të cilat janë duke u trajnuar nga Serbia për të sulmuar policinë e Kosovës. Më 24 shtator në Banjsk të Zveçanit, një grup para ushtarak serb hyri përmes rrugëve ilegale dhe sulmoi policinë e Kosovës, ku mbeti i vrarë rreshteri Afrim Bunjaku.